Shiku se ndëruar mimbre ma, sonde do të flasim për komunën e dytë më të madhe pas Prishtinës, Prizrenin, e cila me vitet të tëra menagjohet nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila se fundi është në koalicion me Aliansën për Ardhmërinë e Kosovës, dhe sot në studio kemi nën kryetarin e komunës për shkak se të moshës së kryetarit të komunës që ka nga radhët e PDK-s, në pamundësi që ai të jetë në studio me ne, sot është Luzim Kabosh, nën kryetari i komunës, i cili vjen nga radhët e AK-s. Mirëmbrëma dhe mirëse erdhët. Mirëmbrëma dhe mirëse u gjetur. Çfarë keni ndryshu, jeni hera parë që jeni në kryetar në Prizren, bashkë me PDK-n, në thonë jakës normalisht, çfarë ka ndryshu Prizrenin këto mandatit e fundit, që nuk janë qeveris nga LDK-ja, po nga koalicionet e tjera? Po, unë do shtaja ma shumë i thirur më thirë në mandatin e fundit, që jemi në bashkëqeverisje me Partinë Demokratike të Kosovës. Unë po mendoj se organizimin përgjësi i punës dhe i jetës në Prizren është mjaftë stabile, pa marë për asysh që është një opinion që zakonisht Prizreni shihet në matë ngjyrën e ertë vazhdimisht dhe është kriju një opinion në përgjësinë Kosovë që në Prizren nuk funksionon që kurxo, a në realitet në Prizren funksionon është ndër komunat që funksionon mas mirë të qeverisja lokale. Po, të më thënë edhe në basë një lëmtimit që Instituti GAP ka bërë që i bën normalisht gjitha komunave, ka në një masën 50% që da t'jem përmushë përmëtimit edhe në tashë aty është kryetari PDK-s, me gjithat bashkë me ju, me si nën kryetari janë përmbushur shumica e premtimeve cilat janë dhënë. Realisht po dhe është edhe një, do të edhe një vit deri në përfundim të mandatit dhe unë po besoj që shumica dërmuese premtimeve duhet të realizohen. Normalisht nuk ka qenë situata e favorshme politike në favor të Prizrenit, siç e thash, duhet mirë ta morëm parasysh edhe një gjë që në Kosovë kryesisht edhe ministrat edhe politika qendrore kryesisht anojnë prej rajoneve prej cilave ata vinë. Edhe Prizreni ka pas fatin e keq që në asnjë qeverisje pas luftës deri më tash s'ka pas asnjë ministër shqiptar të vetin, që atë çfarë përmendet ju që është komuna e dytë për nga numri i banorëve ose konkretisht më thonë zyrtarisht pas numrimit apo regjistrimit të popullatës në 2011-ën, del që Prizreni është vetëm diku 10.000 banorë më pak se Prishtina, me banorë rezident. Dhe tretmoni apo trajtimi i Prizrenit është jashtëzakonisht i vogël, ndoshta më shumë mirën me një komunë të vogël sesa me Prizrenin deri më tash. Megjithatë fushat gjithë e dinë Prizrenin. Po, gjitha partitë politike kanë një koncentrim maksimal në Prizren. Fatkeqësisht, po Prizreni është shumë herë është përmend prej politikanëve të ndryshëm si kryeqyteti i shqiptarëve, kryeqyteti i kulturës, kryeqyteti i historisë, kryeqyteti historik, Jerusalem dhe gjitha epitetet e tjera të mira, kuptohet. Po realisht që pothuajse 3 vite në Prizren asnjë figurë për nivele qendror nuk ka ardhur spaku zyrtarisht me boni vizitë zyrtare. Unë kuptoj tash situatën në cilën ndodhet, kryetari akuzohet për vepra të cilat veç po vazhdojnë që sa kohë të trajtohen, nuk është e lehtë që një kryetar komune të shkohet në gjykatë spaku gjatë herë deri më tash, të jetë një propaganda armiqësore, kryesisht prej medjave dhe prej gjithë opinionit publik, një propagandë jashtëzakonisht e keqe, dhe asnjëherë nuk është marrë me realitetin apo me trajtu tamam problemin se pse po akuzohet. Unë edhe publikisht kam thonë, edhe kur kam qenë në opozit, kam thonë që akuzat për cilat akuzohet kryetari i komunës, ose veprat për cilat akuzohet kryetari i komunës, edhe unë kisha me vepru njëjtë. Ato vepra nuk janë realisht vepra, dhe përfitimi në këtë rast është vetëm i qytetarëve dhe jo i personal. Po, do të thonë, ju besoni në pafajësinë e kryetarit dhe pashtu që tash jeni edhe bashk, do të thonë, në më fal forni bashkulltar të zhvillimit apo mos zhvillimit të Prizrenit, do të thonë. Unë pa dasht me lut rolin e avokatit, tash për këto akuza që akuzohet realisht, mendimi im personal është që nuk ka drejt as kush ta akuzoj, për shkak se qëllimi ka qenë i mirë, rezultatet kanë qenë të mira dhe rezultatet janë evidente. Edhe sot janë për 1200 të punësuar në këto dy ndërmarrje, në fabrikën Kamelia dhe në shkollën Mehmet Akifit. Kështu që përfitimi ka qenë i qytetarëve të Prizrenit. Mundet me pas akuza tjera, të cilat ndoshta kishin më qenë shumë ma prova faktike që ka shkelje, po paragjykoj, por këto për çka akuzohet realisht nuk janë. Dhe besoni që ju këto qasje, kjo qasje, dhe me thonë, e gjithve që të akuzohet dhe gjuhet në stop,
me balt, nëse më i me qujtë ashtë të ndrejtim të komunës, sepse jo vetëm kryetarit, në ndrejtim të komunës ka penguar në një mos zhvillimin e komunës Prizrenit? Realisht ka penguar zhvillimin e Prizrenit, po tjetra është ka penguar edhe të vihen në pah të arriturat e komunës Prizrenit, sepse gjithmonë është përmenë në kontekstin negativ, kurse realisht nuk janë paraqit rezultatet, na qysh, më i më thonë, vetëm për vitin e kalu, më i më thonë që realizimi budgetit ka qenë dikun 95%, mbi 90%, edhe ajo pjesë e mbetur në suficit ka qenë për shkak se mbyllët budgetit dikun me 15 orë dhe nuk i mundësi në pagesa, për ndryshë është ndër komunat që realizon budgetin më mirë, njëtën gjojimi të bon dhe këtë vit, tash sot e kemi pasur rishikimin e budgetit dhe pothuaj se 60% e punës, e projektet cilat janë para po, janë, ose janë zhvilluar mjetet, ose janë procedurat e prokurimit në zhvillim më sipër, ose janë përfunduar si projekte, dhe kjo është shumë evidente, mund vret edhe për çdo qytetar i thjesht, edhe nga gjithë Kosova, po edhe nga Shqipëria, dhe gjithë kush që vjen në Prizren, e shep punën, e shep ndryshimin, sidomos ata të cilët nuk e vizitojnë Prizrenin për një kohë 2-3 vjeçare, them atëpër, vret ndryshimi më njëherë. Çdo vit vret ndryshimi. Kryetar, para se të flasim për veç për projektet, AOK dhe PDK janë koalicion në Prizren, janë një luftë politike në Prishtinë. Po. Sa e pengon kjo bashkëpunimin në juj, dhe a sheni ju si një mundësit mirë, shemull, koalicionin, nëse po funksionën mirë, në Prizren mund të funksionoj edhe diku tjetër? Realisht në Prizren, apo në nivel lokali qeverisjes, është ma shumë nivel teknik, apo shërbim ndaj qytetarëve, nuk bën politika të nivelit qendror në nivel lokal. Megjithatë, non politike jemi kundërshtar njëjtë sikur në Prishtinë, po sa i përket bashkëqeverisjes në ekzekutiv jemi partner dhe mendoj që ka funksionuar mirë. Normalisht nuk jam i kënaqur me të arriturat që i kemi, unë gjithmonë kërkoj më tepër dhe më mirë. Po megjithatë në përgjithësi janë përmbush ato premtime dhe ato synime të cilat i kemi para po. Harrova me përmend pak më herët e thash që përkroja nga niveli qendror ka qenë jashtëzakonisht e vogël. Tu nisë edhe nga vetë Partia Demokratike e Kosovës, ju përmendet që gjatë fushatës zgjedhore në Prizren, them veç që s'kan fjetën, të fillu liderët kryesor, që 3 vite po thuise në Prizren kemi pasën vetëm vizitën e kry parlamentarit kërë ka marrë detyrën dhe nuk kemi pasë zyrtarë tjerë të cilët kanë orë dhe kanë i vizitës, i lemës të klasën për me kalu një projekt apo mështu një projekt. Projektet prej nivellet qëndror kemi njërë zakonisht pak të cilat a kemi në kujë projektet? Po realisht normal që kemi kërku dhe kemi kërkesa. Sa kemi kërku ju, për shemë, gjatë këti viti projektet cilat mu financu nga donacionet ndryshme nga qeveria? Pa e përfshi budgetin vetanak të komunës? Po në mendoj që me qësë nuk i kam gjitha shënimet tash, po vetëm ato kërkesa që unë kam qenë involvun, janë sigurisht dikun rreth 5 milion euro kërkesën për investime, kryesisht në infrastrukturë rrugore, janë hyrjet kryesore të qytetit, pjesa e kyqes në autostratë nga ona Veriut, pjesa prej rrugës Gjakovës deri në hyrjet qytetit Prizrenit, dhe një rrugë, them, magistralen mes dy komunave Prizren dhe Sorik. Dhe a keni sa për të një në realizu? Jo, na kemi, na u ka premtuar në të shfrytëzu prap të ashtem të vetë minëzavendës ministrë shqiptarë që e kemi, zotin Hanefi Muaremi, në Ministrinë e Infrastrukturës, kemi premtime që këto projekte do të kalojnë, apo do të fillojnë të implementohen si vjetë, por kërkesat janë po vitin e kalumë, po deri më tash nuk kemi ndonjë një lëvizje konkrete në këtë drejtim. Po, ndërsa se përket bugjetit lokal, sepse duke marë parasysh në numrin e madhë banorëve dhe çështjet e tjera cilat lidhen me hyrat vetanake, besoj që ka edhe një bugjet kozhat mirë vetanak Prizrenit për të investuar, për investimin kapital. Po, Kuvendi i Komunës Prizrenit e ka dikun bugjetin rreth 41 milion euro, janë të parapame, po dikun rreth 5-6 milion euro janë borxhet tërshiguara prej hyrat vetanake të cilat janë të vështira për mu inkasu, po gjithmonë llogaritën si pjesë e bugjetit. Në këtë rast, infrastruktura rrugore, infrastruktura nëntokësore, mu i me thamë me sigurit plotë që rrath në masën 80% është të përfundune në Prizren, në qytetën e Prizrenit, po dhe në 74 fshatrat të komunës e Prizrenit. Unë besoj që me bugjetin e këti viti dhe të viti thashëm në Prizren, sa i përket infrastrukturës rrugore edhe në fshatrat do të
përfundon gjithçka sa i përket infrastrukturës rrugore dhe infrastrukturës nëntokësore në shumicën e rasteve do të jetë e përfunduar, sepse është investuar shumë, është investuar në shkolla, në ambullanta, në rrugë, kanalizim, ujësjellse dhe është kriju kushte më të mira për jetë për qytetarët e Prizrenit dhe ajo vret. Realisht ajo vret. Çështja e infrastrukturës, ujërave të zeza, në toksurë, nëse nuk gabojmë ashtu thotë, ujit pijes nuk është më problem në Prizren. Në qytetin e Prizrenit nuk kemi problem. Problemi për ujin e pijes në disa lagje ka probleme, por nuk është problemi i mungesës së ujit pijes, është problemi i infrastrukturës vjetër në qendrën e qytetit, në qendrën e vjetër të qytetit Prizrenit. Të gypave të ujësjellësit, të cilat veç janë më së 50 vjeçare të vjetra, dhe nuk është problemi i ndrimit gypave, sa është problemi i dëmtimit të rrugës, trotuarëve, infrastrukturës tjetër që është investuar në ndërkohë, dhe tash duhet më fillu prapë pe fillimit. Ne kemi veç një projekt madhor që është tu bë, është projekti për impianti për pastrimin e ujrave të zeza, më thonë impiantët e para në Kosovë që po realizohet me një qytet madh si është Prizreni, është një investim i përbashkët i KFV-s, Bankës Gjermane për Zhvillim, dhe qeverisë Kosovës dhe qeverisë lokale të Prizrenit, diku 22 milion euro, 12 milion euro në të dhonë nga KFV-ja, 5 milion prej qeverisë dhe 5 milion prej komunës Prizrenit, po këtë 5 milion që nuk është i zotim i kësaj qeverie, po është një zotim që është bon para 7 vjetë apo 8 vjetë dhe ai proces është të zhvillu, tash ka fillu implementimi. Se e thash pak majra që s'kemi pas në mbështetje për qeverisë, po du më thonë që kjo është ndoshta që dy mandate kjo projekt të pregadit e të bëgohati. A me në njëtë dhe kryetari që s'ka mbështetje për qeverisë? Po, sigur, po, me për deri sa dhe një farë mënyre, më vjen kjesë në tonë dhe publikisht injerohet për vetë figurave kryesore, atëherë unë pse më së them, që ashtu menon edhe kryetari. Nështë do të me bënë ma shumë presion tek qeveria për të kërkuar funde dhe normalisht është handicap që një komunë ka që madhe si Prizrenit mos këtë asë një minister. Nuk është thash... Sa deputet jenë në parlamentin e Kosovës, duke përfshi edhe opozitën. Që të mund të flasin për problemet, sepse janë të thirën edhe deputet të flasin. E keqja ma modhe që Prizren gjithmonë është trajtu si qytet i pakicave, në realitet pakicat janë krejt 5 apo 6% në Prizren. Dhe zakonisht profit për Prizren të mendohet se është një qytet që dominojnë Boshnjak, Turqit apo etnitet e tjera. A realisht prej numrit përgjithshëm të qytetarëve 145.000 janë shqiptarë, 17.000 janë Boshnjak dhe Goran, 9.000 janë Turq dhe 4.000 janë komuniteti Rom Egjipten dhe Ashkali. Janë rrëdikun dhe 250 serbë. Realisht, partitë politike mundën fitoren me fitu ose me humë zjedhët pe Prizrenit. Po, definitivisht, po deri tash edhe se i përket deputetve dhe se i përket ministrave dhe përfarësimit nivel qëndror, Prizrenit ka qenë njërë zakonisht i lanën anash dhe i them i përbuzur se i përket kësaj. Ka qenë, javën që shkoj një kritik ndaj udhëheqës e Prizrenit për shkatrimin e trashëgimisë kulturore. Sa që u deshtë edhe Samuel Zhbogar të reagoj dhe të kërkoj ma shumë përgjësi. Qëfar realisht ka ndodhë? Qëfar është rënu? Qëfar është prish i cili ka prish imazhin e një qytetit vjetër si që është Prizreni? E drejtë. Me Prizreni vazhdimisht bëhen eksperimente, se edhe ligji për qendrën historike të Prizrenit ka shumë mangësi. Dhe len ligjit cilat kanë dy kuptimësi. E dënushma është edhe nëse nuk i pët leja ndaj një operatori privat ose ekonomik, detyrimisht i kemi dhanë një përgjigje pëse nuk i e plejen nëse është prunë private, në anën tjetër njëti ligjë tash të akuzon apo të banë me fajë se thotë pëse ki dhanë lejen për më shkatru një objekt. Me gjithë se nuk është objekt i evidentun në si objekt i rujtur, po është në zonën e parë mbrojtëse, apo që mbrojnë ligje për qendrën historike të Prizrenit. Në Prizren, pastaj ka objekte të vjetra shumë të cilat e rrezikojnë edhe drejt për drejt jetën e qytetarëve, në zonë të fëmijëve, sepse qendra vjetër është jashtëzakonisht e qarkullueshme, për shkak se ka shumë operatorë ekonomik, sidomos shërbyse, janë shkolla të afër, janë ambulancat, domethënë është një qarkullim jashtëzakonisht i madh. Dhe ne kemi objekte të cilat janë të rrethuara apo të mbrojtura me mjete mbrojtëse për shkak që me mbrojtë jetën e qytetarëve dhe ato nuk munden me nejtë ashtu dhe në pafundësi. Unë kuptoj që
objektet e vjetra apo trashëgimia kulturore është një vlerë cilën e ka Prizreni. Po megjithatë gjona duhet jenë të qarta dhe nëse është kriju një task force, shpesher janë në Prizren janë kriju për Prevallën, për qendrën historike të Prizrenit, janë kriju task force atë nivellit qendror të cilat i kanë marrë kompetencat e qeverisë lokale në nivel lokal dhe i kanë bërë në nivel qendror, në këtë rast më përmend edhe ish ministri Dardan Gashi. Dhe pastaj prapë që e keni ju kolegë këtu, për shkak edhe e përmenda, dhe pastaj prapë tash kërkohet që ato kompetenca që një herë janë marrë, janë pranë në nivel qendror, tash të kthehen prapë në nivel lokal, sepse janë të paralizueshme. Lejet bëhen kryesisht apo kërkesat për ndërtime apo për rregullim plane dhe rregullative. Ka qenë fjala për Prevallën. Për Prevallën, ja. Domethënë lejet atëherë me një vendim ex officio, nëse më quhet ashtu, janë bartë në Ministrinë e Planifikimit Hapsinor. Gjithçka kompetent ka qenë Ministria për Planifikim, pra ambient dhe planifikim hapsinor. Janë prish një numër i objekteve. Janë prish edhe objekte të cilat veç kanë qenë aktuale më shumë se 40 vjet. Dhe realisht janë shkel drejta. Janë prish objekte të cilat kanë qenë si 40 vjet aty? Po, po, janë prish objekte të cilat kanë qenë aty qysh në kohën e ish Jugosllavis. Dhe realisht ju kanë shkel drejta shumë qytetarëve të Prizrenit edhe të Kosovës, të cilat i kanë pas ato objektet më hershme. Po me vendime, mui me thonë pak arbitrare, prej nivellit qëndror janë bënë ato, po e keqja ma më dhe është tash që nuk ka shkuaj proces dhe i në fund. Tash i bartët prapi... Po kur pëndrorë ministrat dhe ka bashi... Po, tash prap kompetencët për bartët nivellit lokal. Tash na do të më vëllë faqu prap me probleme, tash janë shkaktu dyfish probleme, se tash mundet më akuzu Komuna Prizren, ose Qeveria Kosovës, prej qytetarëve dhe cilët do të me bënë padi për domen që ju ka bënë. Realisht rrujtja asoj pjese turistike. Sa i përket qendrës historike të Prizrenit, ne dim shumë mirë se qendra historike e Prizrenit e ka pas një dam, e ka psu një dam jashtëzakonisht madhe në protestat e 2004, 17, 18, 19 mars, dhe një pjesë e konsiderueshme është dëmtu. Tash ato objekte të dëmtune, apo të shëmtune, bashkë në zemër qendrës historike të Prizrenit, ato duhet mu trajtu. Duhet më trajtu. Nga donacionet e ndryshme që e kanë dhënë, po, ka pas tash edhe buxhet që është dhënë për shkak të ambasadës britanisë madhe, është ndërtu një numër i konsiderueshëm i shtëpive për komunitetin serb, për kthem, edhe pikrisht, fatkesisht, unë i kam thonë edhe ambasadorit të zyres këtu të britanisë madhe, kam thonë që nuk janë t'ju përmbajt ligjit për qendrën historike investitori, apo punë kryesi, si është ju përmbajt ligjit për qendrën historike Prizren. Kushtë në mikqyra të investitori, në mikqyra në mikqyra në mikqyra? Jo, ambasada e Britanisë Modë dhe sigurisht instituti për mbrojtjen e monumenteve dhe edhe një komision i veçantë që është bën për trashëgiminë kulturore në kuadër të Ministrisë Kulturës. Pra ndërtohet diçka në Prizren, ju nuk e mbyqyni, fajnë në fund ditës. Po, na metë edhe neve do faj, na lanë edhe neve do faj, por realisht, momentet kur kryesisht që shimi për praktikës në adim, që nëse është një investim i një investitorit huaj, na bëmi shumë tur të kujdeshëm se mund më idhënu ambasada e Britanisë Madhe, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo mos qasë tjerët. Po, dhe në ka bëshin, ne kemi qenë djenë në Prizren, gazetore Jona Zhunici ka bërë një historie me partitë opozitare, cilat janë në kuvendin komunal të Prizrenit, dhe me disa qytetarë, se qëfar ata mendojnë për qeverisjen lokale, do të shohim bardhë dhe të kthehemi në studio për të vazhduar bisedën. Regjia ju lutem materiale. Komuna e Prizrenit shtrihet në jug perëndim të Kosovës dhe mbulon një sipërfaqe prej 284 kilometra katror dhe përfshin qytetin e Prizrenit me 74 fshatra. Sipas regjistrimit të fundit të popullsisë, Prizreni ka 177.781 banor dhe kësaj llogaritet komuna e dytë më e madhe për nga numri i popullsisë në Kosovë. Kjo komunë ka 12 drejtori komunale, njëra nga ato për dallim nga komunat e tjera është Drejtoria për Zhvillim dhe Turizëm, dhe kjo për faktin se Prizreni konsiderohet njëra ndër komunat më të vizituara nga turistët. Zhvillimi i turizmit vjen nga ekzistenca e monumenteve të shumta dhe të ndryshme të trashëgimisë kulturore, zonës historike të këtij qyteti, ku bëjnë pjesë Kalaja, Ura e Gurrit dhe objektet e banimit të ndërtuara gjatë sundimit afro 500 vjeçar të perandorisë osmane.
Sipas një raporti të Institutit GAP, problemet me të cilat ballafaqohen qytetarët e kësaj komune janë të ndryshme, duke filluar nga ndërtimet në zonën historike, mungesa e parkingjeve për vetura, prezenca e madhe e lëmoshkërkuesve, derdhja e kanalizimeve në lumin Lumbardh, prezenca e madhe e mbeturinave në zonën e quajtur Nën Kala dhe reduktime të ujit. Ndërsa gjërat pozitive të cilat duhet mirëmbajtur në këtë qytet, janë zona historike ku shtrihet ura e gurit, hamami i qytetit, xhamia e Sinan Pashës, shatërvani i qytetit, shtëpia lidhjes shqiptare të Prizrenit, kalaja e objektet të tjera. Prizreni llogaritet i ket po ashtu 28 xhami të vjetra. Njëjtë sikurse në komuna tjera të vendit, edhe në komunën e Prizrenit, qeverisja aktuale sipas zyrtarëve komunal ka punuar në shumë projekte, duke filluar nga ndriçimi publik i cili është i vendosur në të gjithë qytetin dhe në disa fshatra, impianti për ujërat të zeza, zhvillimi i punimeve në unaze në qytetit e projekte të tjera. E si pas partneritetit publiko-privat, janë para parë edhe 3 projekte, 2 tregjet në qytet si dhe regulimi i varrezave. Po ashtu është investuar dhe në shëndetësi, duke filluar nga qendra e mjekësisë familjare në Velezh, është në përfundim e sipër qendra e mjekësisë familjare në Lagjën Korill me një sipërfaqe prej 400 metra katror. Është bërë renovimi ambulancës në Nashec e projekte të tjera. Për punën e kryetarit qeverisin e ti, që nga marja mandatit e gjërat të tjera, mendimin e tyre e kanë dhënë edhe qytetarët dhe opozita. Shumë nga qytetarët ishin të kënaqur me punën e kryetarit Ramadan Muja. Ferat Qufta, qytetar nga kjo komunë, thot se kryetari i Prizrenit Ramadan Muja me stafin e ti ka punuar mjaft. Mirë po, problem për të paraqet papunësia. Si pas ti, rinia po bredhin rrugve shkaku i papunësis. Kryetari i Prizrenit shumë ka punë. Parë po punëtar kur gjo s'ka. Për punëtorë fabrikat e kanë shqit, e kanë punëtorë dhe e kanë metë rrugë. Kur kush po mendojnë për rinia, a rinia ka kreditor, a rinia kurgjo, jeta kurgjosat, asë kryetarit, asë popet, asë kurgjo. Jeta duhet me konë për rinia, rinia duhet me qërë janë i punë, pa punë qërë përshës në për kafe pletja. Të njëjtin mendim e kishte edhe Recep Gashi. Ai po anë se në shumicën e sektorëve është punuar mjaft, mirë po thotë se ka ende punë për të bërë në këtë qytet. I përket udhëheqjes së qytetit, kryetarit komunës kanë punuar në mënyrë të duhur, por megjithatë kërkohet që punohet gjithnjë e më tepër. Pa unë mendoj në sektorët e ndërtimit të rrugëve, është në sektorin e arsimit, paguat ultimi punëtorët, tek tash kanë fillu, në sektorin e shëndetësisë, mendoj në gjitha lamit është punu, por jo edhe sa duhet, kërkohet gjithë një ma tepër. Por kishte edhe prej atyre qytetarëve të cilet nuk ishin të kënaqur me punën e qeverisjes aktuale në komunën e Prizrenit. Po thëmë të drejten, si qytetari i Prizrenit, nuk jemi që jemi ekstravagant të kënaqur me punën e komunës, me zyrtarët e komunës, me kryetarin e komunës, nuk është që s'ka punuar. Domthon është për të vlerësuar puna që është bën, ndoshta ka u vend edhe për më shumë me bodhë, me punu mirë, po sidoqoftë në krahasim me mundësitë që i ka kuvendi komunal është punuar mjaft. Është punuar sidomos në infrastrukturë, edhe aty komuna Prizren besoj që prin në nivel vendi për ka infrastruktura, si rrugë, si infrastruktura rrugore, shkollore, edhe shumë lëmi tjera të cilat besoj që qytetarët e Prizrenit janë të kënaqur. E akuza më të mëdha ndaj qeverisjes së PDK-s në Prizren hedh opozita. Ata vlerësojnë që shumica e premtimeve që janë dhënë gjatë fushatës elektorale nga kryetari Ramadan Muja nuk janë përmbushur. Sipas tyre, gjendja e mirë nuk qëndron në urbanizëm, në trashëgiminë kulturore, zhvillimin ekonomik, e po ashtu edhe në arsim. Asambleisti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Haziz Hodaj, thotë se komuna e Prizrenit nuk ka asnjë projekt me të cilin nuk mund të krenohet. Sipas tij, problem më të madh paraqet sektori i arsimit dhe trashëgimia kulturore. Ne vazhdimisht kemi shpreh pak nësi tona, kemi dhanë vrejtit tona rreth realizimit shumë projekteve vitale, që është vërteta është investu, mirë po, unë para disa ditësh një semën të kaluar, ju thash, a mund të në thoni për vitin 2015, cili ka qenë projekti vital i qytetit Prizren me cilin mund të kërënonin? Asnjë. Nisje projekteve, mbetin gjyst, neglijens totale, mos kryrje projekteve, mos mbikqyrje gjatë realizimit projekteve, dhe një qytet që realisht ka mbet peng i një pushtetit pa përgjegjshëm, të arsimi i cili lën për të dishëru. Sinqerisht, personalisht, por edhe si grup kemi shpreh gjithmonë vrejtjet edhe
edhe shqetësimet tona rreth punës në arsim. Realisht kemi një arsim shumë top, një arsim që organizum, që është vërteta janë ndërtu shkolla, janë në ndërtim e sipër shumë shkolla, mirë po çështja e arsimit është në gjendje alarmante. Ne faktisht prej shkollave nuk po nxjerrim njerëz shkolluar, njerëz përgatitur, të cilët do të marrin nesër përgjegjësinë edhe për qytetin, edhe për Kosovën, po nxjerrim analfabet total, kështu që është një shqetësim i veçantë. Konkretisht, sot pata një pyetje për drejtorinë e arsimit, për kryetarin e komunës, për shumë shkollat nisura para 4-5 vite dhe ende që nuk ende të pandërtuara, ende në ndërtim sipër. Ngjuana nga lokaliteti ku vi unë. Po e zëmë në vitin 2012 është huëllë gurthemeli për ndërtimin e një shkollë dhe ende sot nuk ka asë një shenjë se do të filloj bile në shtatorë mësimin e atë shkollë. Dhe projektet atila ka mjaft, ka plot në komunën e Prizrenit dhe gjithsesi është edhe në lami tjera, edhe në shëndetësi. Që është të vërteta në shëndetësi është bon ndërtimi, jenë bon investimet mjaftushme, mirë po shërbimet në këtë digasterë lojnë për të dishëru. Kurse Arber Rejxha nga vetëvendosje thot për televizionin Tribuna Channel se qeverisja aktuale ka dështuar në të gjitha dikasteret e saj, duke pohuar se komuna e Prizrenit është në kolaps të papërgjësis. Rejxha ka folur edhe për bugjetin komunal, ku si pas ti 60% e bugjetit shko në infrastruktur. Ajo që farë është në fushat elektorale, realisht dhe mëndë ka qenë megalomoni e madhe dhe mendoj që në atë ku nuk pa të garuar Ramadan Muja, por ashtë në thasin në Prizren. Qështja që kjo qeverisje, po tuaj se në gjitha digasterit e saj ka dështuar. Po e marim shemë urbanizmin, zonën historike të Prizrenit e kemi në kaos urbanistik, kemi ndërtime paleje, kemi ndërmarje hotelierike të cilat para syve të task forces dhe para syve të urbanizmit, po ashtu edhe me fajin dhe mund të nivelit qendror, rri pra që është. Po ashtu, në komunën e Prizrenit kemi me qindra objekte të mund të cilat janë me ndërtime të kalushme, ndërtime paleje, tjera. Në aspektin arsimit, Prizreni pra ju e dini që ka një drejtori cili përballet me 10 akuza. Dhe po thuaj se në rrafshin ekonomik flasim për zona industriale cilat zona që 7 vitet plota, ndërsa më shumë, vese janë hapur gropa dhe nuk kanë filluar punën. Ndërsa tani, në këtë moment, po diskutojmë pra edhe për dhënjë në shfryzim të një prone cila po ashtu pritë të bëhet zonë industriale. Dhe gjithashtu këtu po e themi që do të ndohë dhe njëta gjë. Prizreni nuk është vetëm një kolaps politik e ekonomik, është edhe në një kolaps të padituris, të papërgjegjësis, të korupcionit dhe kriminalitetit të skajshëm. Dhe mendoj që vetëmja mundësi për të shfëtuar Prizreni është që PDK-ja njerë për gjithmonë pra të bie nga pushteti, Ramadan Muja të shpallit i fajshmë dhe sa do këtë dhe qoftë edhe për një vjetë të shpallit në gjithët e jazakashmë. 60% dhe bugjetit të komunës e Prizrenit, pra mbi 60% shkon në qështjet e infrastrukturës, sepse PDK-ja këtu është interesuar më shumë në fushën e tenderomanis, po këta vetë po e shkatrojnë trashëgimin kulturore dhe historike. Ndërsa Shani Berisha, asambles nga Partia e Bashkimit Demokratik, akuzën më të madhe ndaj qeverisjes e kishte në sektorin e urbanizmit. Berisha përmendë dhe sektorin arsimit, si dhe mirëmbajtjen e lumit lumbardh. Shumë premtime që kanë shumë publike, të hapura, të më thanë, muj me konsideru se në përgjësi, jo në përgjësi, pra asë përse afrimi nuk jam plësuar. Nuk e pas për asë të më thanë njëra për atyre premtime dhe që ka qenë në i madhe rehabilitimi i krykës e lumbardhit, e cila nuk është ba, pastaj fuqizimi i inspektoriatit për rrujtën e urbanistikës nuk është ba, rrujtja e zonës historike, cila është një bukurie vetë Prizrenit, një premtimi madhe kone i kryetarit, edhe ajo nuk ka ndohë dhe nuk ka ba, dhe më kanë është vazhdu me degradime, me shkatrimet të saj zone, premtimin që ka dhonë për një arsim të mirë, për një arsim dhe më thonë profesional, aty kemi në vrete, ka dështime, ka të meta. Për qështjen e shëndetësis ka premtu që do të jetë maj kujdesim në qështjen e kuadrave të profesionale, edhe aty ka dështime. Në drejtim të rujqjes urbanizmit të qytetit, ka shumë rrethe, ka shumë mangësi,
sepse edhe pse komuna e Prizrenit dhe ka të hartuar planin zhvillimor komunal, edhe në kodër këtij planit ka planet rregulluese të hartuara, edhe një qytetar më i thjeshtë fare është laik në këtë drejtim e vren që ka degradime, ka tekalime. Komuna e Prizrenit udhëhiqet nga kryetari Ramadan Muja, i cili vjen nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës.